Ja, çfarë ndodh trupit nëse pini lëng të buronicave të kuqe çdo ditë? Konsumi 2 gota me lëng buronice të kuqe, sipas studimeve, mund të përgjysmojë rrezikun që personi nga pika në tru ose sëmundje të zemrës. Buronicat e kuqe janë të pasur me polifenole, substanca mbrojtëse që përkrah mbrojtjen natyrale të trupit. Një studim që kishin marrë pjesë 56 vullnetar ishte ndarë në 2 grupe dhe u ishte dhënë ushqimi kontrolluar. Njëri grup kishte konsumuar rreth 4 deri në 5 masa të lëngjeve të buronicës së kuqe me pak kalori, ndërsa pjesa e grupit tjetër kishte konsumuar placebo me ngjyra të ngjashme me aromë. Studiuesit kishin marrë matit treguese të shëndetit të pjesëmarrësve, përfshirë shtypjen e gjakut, nivelin e sheqerit në gjak dhe lipidet e gjakut. Ata arritën në përfundimin se këto arritin të ulnin edhe produktet që ndikonin negativisht në shëndetin tuaj, duke ofruar një mbrojtje.